Gruaja e ngrënshme, sepse një nga autoret më të mira të letërsisë bashkohore, Margaret Atwood, që është edhe autore testamentit apo edhe rëfenjes së shëbëtorit që kemi promovuar këtu në Rreze Dielli, sepse ka zgjedhur pikërisht një temë të tillë, kaq ka satirë, ka brenda humor të zi, për të na treguar se pse pikërisht bëri që kësaj gruas, në personazhin kryesor se e prezantova edhe në fillim të emisionit, t'ia heq ushqimin. Mirë se erdhe, Loreta. Mirë se të gjeta, Niki. Ç'është ky botim? Atëre, Gruaja e Ngrënshme është faktikisht është romani i parë i Margaret Atwood, është botuar në vitet 70, në 69, mos gaboj, dhe ajo këtu rimer ose të themi paraqet për herë të parë temat që i ka rimar në vepra të ndryshme. Me siguri kemi temën e konfliktit midis gjinive të ndryshme dhe kërkimit të identitetit të, në këtë rast, të një gruaje, pra lidhet me temën e feminizmit, por në gjitha temat e Atwoodit, kërkimi identitetit personal është shumë e rëndësishme. Kemi dhe temën e konsumizmit, çfarë na bën në sistemin modern kapitalist të shkojmë në ekstreme dhe të humbasim veten ton, duke e kthyer veten ton në një mall të konsumueshëm për kënaqësinë e botës që na rrethon, për kënaqësinë e shoqërisë, për kënaqësinë e këtij spektakli të madh që secili nga ne jep në mënyrë të vazhdueshme. Serviruar nga media dhe një lloj kanibalizmi emocional. Eksakt, dhe është shumë në libër pra preken këto tema që janë, po të konsiderojmë faktin që ka kaluar 50 vjet që kur është shkruar libri dhe kur është botuar, janë jashtëzakonisht bashkohore dhe duket sikur ajo i ka shkruar tani, sot, dhe prek këto tema janë shumë aktuale. Dhe ka tre momente të naracionit, mënyra se si e rrëfen dhe si e tregon. Atëherë, libri në të vërtetë është rrëfimi i përpjekjes së Marianës, këtij personazhi kryesor, kësaj vajzës së re, të themi, për të dalë nga ajo që ajo ndjen si një çark, ajo ndihet e në kurth midis pritshmërive të ndryshme që kanë, do thoja unë tre personazhe kryesore, megjithëse janë ndoshta në disa raste janë personazhe koral, pra kemi të fejuarin, djali i ri i suksesshëm i cili pret nga Mariana që të përmbush këtë rolin e saj si bashkëshorte e ardhme. Kemi shoqet e saj, të cilat gjithashtu presin që ajo të bëhet nën, pra si të themi hapi i dytë mbas martesës është të qenit nën dhe gjithë çfarë implikon kjo, dhe mshuria, dashuria, vetë sakrifikimi etj etj. Kemi edhe të themi personazhin e tretë, po ky është personazh koral, është ndërmarrja në cilën punon, e cila i ka pritshmëritë shumë të kufizuara. Mariana në vetvete është ambicioze, do donte të përparonte në karrierë, po që në mënyrën se si trajtohen gradë, në mënyrën se si është strukturuar puna në atë lloj ambienti, është shumë e qartë që kontributi i saj është me datë skadence. Dhe data e skadencës është përsëri data kur ajo do vendos të marrë këtë rolin që shoqëria i ka veshur përsipër që është bashkëshorte dhe pastaj nën. Dhe ajo e ka shumë të vështirë ta imagjinoj veten në një tjetër mënyrë, në një tjetër ekzistencë, në një tjetër zgjidhje për veten e saj. Dhe nuk është se nuk i do këto gjëra. Edhe mund t'i doj, biles në mënyrë koshente ajo do të konformohet, do donte ti mjaftonin, do ndonte të ishte e lumtur. Ama fakti që nuk i ndjen të vetat, po i ndjen të imponuara, i krijon një kompleks nervor, shumë një gjendje nervoze goxha të theksuar, aq sa fillon dhe zhvillon një anoreksi. Që sot do quaj anoreksi. Pse ka gjetur pikërisht këtë detaj Margaret për personazhin e vet? Shiko, e vërteta është që është një patologji që sidomos do thoja unë në të themi 20-30 vitet e fundit është jashtëzakonisht e përhapur dhe është bërë gati e publicizuar, pra kur e ka shkruar ajo libër nuk ishte kaq e përhapur, po është një fakt jetës që shumë gra, edhe shumë meshkuj, kur kalojnë periudha stresuese, kur kalojnë periudha me ankth etj etj, një nga reagimet që trupi të japi është refuzimi i ushqimit. Dhe në rastin e Marianës ky bojkot vazhdon, fillon pak nga pak, pra në fillim është refuzimi i mishit, pastaj i
ushqimeve të tjera, një grupe ushqimore, fillojnë dhe i neveriten. Dhe metafora është shumë e qartë, metafora është shumë e qartë, çfarë po ndodh me personazhin. Ajo po refuzon ushqimin njësoj siç po refuzon të uniformohet, të përfshihet, të përthithet nga struktura, mbi struktura patriarkale që të tjerët po, po projektojnë mbi të. Në një farë mënyrë është duke bërë një vetë sakrifikim, njësoj siç po imponon vetes urin, po, cila në ekstrem çon në vdekje, ashtu po imponon vetes daljen nga shoqëria, izolimin, sepse frika kush është në çastin që ti rebelohesh, frika është që askush nuk do të dojë më, do përjashtohesh, do ngelesh vetëm, do ngelesh pa dashur, do ngelesh pa shoqe, do kthehesh në një paraja, në një gjë që refuzohet nga shoqëria. Po e hanin nga ajo. Dhe ajo nuk do ta bëj, por trupi po ja imponon. Pra, ka diçka brenda saj që reflekton, diçka në trupin e saj që reflekton parehatin psikologjike dhe emocionale. Dhe është për mua është diçka jashtëzakonisht e vërtetë, të paktën unë kam njohur në jetën time, kam pasur shoqe, mikesha që kanë kaluar situata emocionale të ngjashme. Kam njohur njerëz që kanë flirtuar me anoreksin, edhe njerëz që nuk kanë pasur simptoma fizike, por parehatin emocionale dhe psikologjike, të cilën e shpreh vetëm kur ndihesh mirë me dikë, kur e ke dikë të afërt dhe as vetë nuk e di çfarë nuk shkon në jetën tënde, po ka diçka që shkon. Kjo del shumë qartë në faqet e librit dhe është gjëja që më pëlqen më shumë, është mënyra se si përshkruhet. Zgjidhje pozitive autorja apo t'ia lëm lexuesit për ta dhe pse kjo kopertin? A është ky është titulli originalit apo jo gruaja e ngrënshme? Gruaja e ngrënshme është titulli originalit. Dorsta kopertina më duket se nuk është kjo, ju keni zgjedhur një kopertinë të tillë. Çfarë simbolizon, çfarë metafore ka vetë? O po, është një mesir në krahas. Sepse është, shiko, gruaja e ngrënshme është ironia ose të themi është mënyra se si ndihet Mariana dhe është pjesë e satirës që bën Margaret Atwood ku nëse e çuar në ekstrem, kjo lloj situate, kjo lloj projektimi do të na bënte të tërë mallra të konsumueshëm. Të tërë do jetojmë në funksion jo të asaj që duam dhe nuk jemi të afta sa dimë se çfarë të tjerët duan, por në funksion të asaj që të tjerët duam, i kthehemi në mall. Dhe kopertina bën ironi mbi këtë gjë, pra sepse është diçka e bukur me ngjyra për tu parë dhe të tërë duam të jemi të bukur me ngjyra për tu parë, po a duam të jemi të tërë të ngrënshëm dhe të konsumueshëm, a ja vlen për në rastin konkret në vitet në kohët tona për disa like më shumë apo për disa followers më shumë, para 50 vjetësh bëhej fjalë për për të krijuar jetën familjare e katalogut, po ato të një katalogu martesa, fëmijë, jeta rregull, që është sot kanë që për shumë veta mund të jetë absolutisht receta e suksesit, receta jo e suksesit, receta e lumturisë. Por nuk është e thënë të jetë për të tërë. Dhe lufta që Mariana ka bërë për emancipim është kjo që secila nga ne duhet të ketë mundësin të zgjedh vetë. Dhe jo të imponohet nga shoqëria. Jo të, si të na bëhet një lavash truri, jo të imponohemi, jo të bëhemi të ndihemi në faj, se ka pastaj metodologi të ndryshme se si se cili nga ne kushtëzohet. Dhe në këtë mes është absolutisht... Në linjë feministe kjo është besoj metafora më e goditur që Margaret ka zgjedhur. Është një libër që absolutisht ka përmbajtje goxhat të thellë dhe të fortë feministe dhe prandaj dhe e kemi zgjedhur si pjesë e kolanës Lotus që dashi pa dashi i ka dalë libri me sa i hodha një sy, metafora, humor të zi, narracionin ndar në tre faza të caktuar, mënyra se si e rrëfehet. Po, është shumë e bukur fakti, ajo, shiko, Margaret Atwood është mjeshtre e sajesës, e gjetjes gjithmonë të një mjeti të ri rrëfimtar për ta bërë historinë më interesante dhe më tërheqëse dhe në rastin me gruan e ngrënshme ka eksperimentuar me vetën e rrëfimit. Romani është ndarë në tre pjesë, pjesa e parë dhe pjesa e tretë rrëfehen në vetën e parë, pra është Mariana ajo që na flet dhe në pjesën qendrore ja, në mesit kalon në vetën e tretë sepse është dhe pjesa ku Mariana fillon e shkëputet nga trupi i saj. Pra trupi i saj fillon dhe bën gjëra që ajo s'do donte që ai të bënte dhe shkëputja nga vetvetja reflektohet edhe në mënyrën se si rrëfehet historia. Shkëputja nga vetvetja po a e rigjen veten Mariana, le t'ia lëmë lezuesit është për ta. Është fundi hapur, këtë mund ta them. Që vërtet është një fundi hapur. Dhe interpretuar sipas gjendjes emocionale, kështu që e gjen veten kushdo një
grua në ditët e sotme që ka pikërisht të përjetime emocionale që nuk janë të pakta për hir të së vërtetës. Unë falenderoj shumë. Faleminderit. Zuar 7 marsi. Gjithashtu. Faleminderit që sjell gjithmonë botime kaq interesante që kanë dhe mesazhe të thella dhe të forta. Ju falenderoj që na keni zgjedhur të qëndroni përpara ekranit të Report Televizion. Vazhdoni të qëndroni në programacionin ton. Gëzuar dhe një 7 marsin të gjithë mësuesve. Mirupafshim.